Dentistët sigurisht që nuk i tregojnë, por këto janë 6 mënyra të thjeshta për të zbardhur dhëmbët në shtëpi. Gjengjërfil dhe krip. Çfar ju nevojitet? Gjengjërfil, krip dhe limon. Si ta përgatisni? Grini pak gjengjërfil. Këtë mund ta bëni më kollaj me rende. Shtoni 1/4 lugë çaj me krip dhe shtrydhni në të një fetë limoni. Më pas përzjeni mirë. Aplikojeni atë me një furçë dhëmbësh si normalisht. Argjil e bardhë. Çfar ju nevojitet? Vetëm argjil e bardhë. Thjesht aplikoni argjilën në dhëmbë përmes furçës dhe lajni për rreth 3 minuta. Mos ushtroni shumë presion, por lajni lehtë. Më pas shpëlajni gojën me ujë të pastër. Gjethe menteje dhe vaj i arës kokosit. Grini gjethet e mentes dhe shtojni vajin e kokosit. Përzjeni mirë dhe aplikoni përzjerjen me një furçë dhëmbësh. Mos përdorni shumë mente, 3-5 gjethe janë më se të mjaftueshme. Peroksid hidrogjeni dhe sod buke. Ju nevojitet vetëm peroksid hidrogjeni dhe sod buke. Përzjeni sodën e bukës me peroksidin e hidrogjenit në raport 1:2. Përzjeni derisa të formohet një past. Më pas, lehtësisht lani dhëmbët me të për rreth 3 minuta dhe më pas shpëlajni gojën me ujë të bollshëm. Pluhur kakao, nevojitet dhe ujë ose vaj kokosi. Përzjeni plurin e kakaos me vajin e kokosit ose ujë, derisa të formohet një past. Lani dhëmbët me masën e përfituar si zakonisht. Uthull dhe sod buke. Përzjeni një lugë çaj uthull molle dhe një lugë sod buke. Përzjeni derisa të formohet një masë homogjene. Më pas lani dhëmbët si zakonisht. Përdorni këto mënyra 2-3 herë në javë për disa javë dhe bëni më pas një periudhë pushimi. Nëse filloni të ndjeni dhimbje ose ndjeshmëria e dhëmbëve tuaj rritet, ndalojeni me njëherë.